Italiani Massimiliano Nicolini, i cili me denoncimin e ti që në burg Aslan Patriotin, ish koordinatorin të përdjekurve e grevist, rezikon të japë shumë probleme dhe vetes. Në qëndër të misterit, mbetet përsëri makina luksoze Jaguar model XKR, gjyre për të cili italiani kishtë denoncuar nëncuar dhe si pas akuzave të ti, patrioti e gjedit duke pretenduar pagesën e 700 eurove. Po ku ka përfunduar kjo makinë Jaguar? Disa ditë më par, a një report zbuloj se më 3 shtator Nikolini e kishtë e vë në shqitje. Si të shiet dhe në këtë njoftim online, Nikolini deklaron se makina ati vlem 120.000 euro e bler në 2008-ën, por që a i e shet vetëm për 35.000 euro, një të shmimi diskutuashëm. Pos njoftimit është dhe numri i ti i telefonit me të cilë mund të kotaktojë. Sot, Gazeta Shqiptare.com ka bërë një tjetër investigim dhe zbuloj një tjetër mister. Makina Nikolinit rezulton akoma në listën e Ministrisë Brendshme Italiane si makine vjedhur. Pra, edhe e ka gjetur në Shqipëri dhe madje ka vënd në shqitje për autoritetit italiane makina e ti gjagua rezulton akoma e vjedhur. Redaksia jo në bërë një tjetër verifikim, a një report zbuloj numërin targës e gjaguarit të Masimiliano Nikolinit. Targa është DE577YT. Me këtë targë u futëm në sistemin e kontrolit të makinave të vjedhura, të cilin Ministri e Brëndshme Italiane e ofron online dhe vendosëm numërin të targës. Si që shini nga rezultati kërkimit, makina gjaguare Masimiliano Nikolinit me targa DE577YT, akoma dhe sot rezultone vjedhur në Itali. Këtu zbulojmë se denoncimi vjedhës në Itali është bërë në kazermën e karabinjerve në qytetin verjor të Breshjas, më 21 mars të 2012. Por, deri më sot, Nikolini nuk ka informuar as një autoritet italian dhe me siguri as kompanin e sigurimeve që makina e ti në të vërtet është gjetur. Si pas marveshive në fushime si Talis dhe Shqipris kundër tarfikut të makinave të vjedhura, Ajo makinë Jaguar duhet ishe sekostruar nga policia shqiptare, sepse rezulton e vjedhur në vendin fshinjë. Por mbetet një mister, makina është blerë dhe është akoma në pronsinë një shoqërie Lizingu. Nikolini në të vërtet nuk e ka përfunduar pagesën, pra, si pas ligjit, a i nuk ka të drejt as të ashes.